Paskira, mirë se vjen videon e re, mirë se vjen vitin 2024 edhe në videon e partë këtij viti në YouTube. Për ty që s'm njeh, unë jam Shqipton Saliaj, bëj tutoriala, bëj VFX video, bëj kanjëherë edhe komedi edhe në përgjithësi content creator në YouTube, Instagram, TikTok edhe Facebook. Për fillim uroj që e keni filluar mirë këtë vit edhe keni me pas shumë sukses edhe keni qitë disa plane, disa goals që keni mi arrit këtë vit. E për së dyti, unë e kom e spjegu sot një video se që e kom realizu, të më thonë edhe gjërimi edhe montazha, e për cilën video e kam fjallën, është kjo. Mas pari për ju kalëtoj se ku jam inspiru për këtë video, këto i kom rujt, do më thonë për këtë video jam inspiru prej Tom i Gjerit. Nëse nuk e din kështu Tom i Gjeri, është Macamini, që e kina kështu shumë kërë nga këndë vogël. Edhe do më thonë e kum po rasisht këtë video, edhe thash pse mos me provu me bo edhe unë të njëtin sen, veç njëtën e reale. Video është që kjo. Hajde ta shkojnë atë pjesa e gjerimit, se qysh e kom gjeru. Të më thonë, unë e këto spjegimi po i baj që me llogarit që edhe ti na herë mundesh me bo paka shumë të njëjtin sen. Gjerimi i parë do kon veç me e këqyr se qysh po reagon raketa, ka po shkon edhe lensin, të më thonë lensi i videos cilin me përdor. So e kam Sony 11 mm, që është shumë kanë gjon, e kam 16, 30 edhe 56. Edhe desha me ditë sakt se cili shkon. Në plan e kisha 11 ose 16. Po pa e po në kamerë sakt, nuk e di qa cilin, edhe e kom lënë që të kanë, ta shte shë prej që t'i kondi është në regull, po kur raketa shkoj për pjetë, nuk u po kërkon. Edhe mu më vyke që me u boni kand, me u po edhe one të unis, po edhe raketa kërku. Gjirimi është bo me Sony FX30, ti më nëshme bo me qëfar dush kamere, 4K 50 fps, se është pell për Evropë. Po në videot këtu i kum konvertu, i kum bo Full HD ose 1080 për shkak të montazhës me shku ma shpejt edhe ma rrjedhshëm në After Effects. Se me 4K po koqitët kompjuteri për spjegime. Tani e kum bo herën e dytë, edhe kum dash me këshyrë se qysh është me kop raketën dorë, edhe për vrenin ftyrë që jam tut këgja shumë, se nuk e kum ditë se sa djeg tymi. E sheni ftyrën tem se sa shumë jam tut, herën e parë, se nuk e disha se sa më djeg. Edhe qaj reagimi që e kom bo kishe o të më djeg, u kom përshkak videos më sa nej me llogarit. Edhe për vrenë që Fishekzjarre ka kup, dhe më thonë në frame. Po nuk u kom bashmije, dhe më thonë nuk u kom këgja në qësh. Thash, okej, pe provoj edhe një raket. Dhe më thonë që kjo është raketa e tretë. Edhe tash kjo, u nis ma herët se që ku menu. Ma shpejt sa je kalumja. Dhe më thonë, së më kalon hapsir, as me u qun kom për me lëshu ose me u regullu me trop që shdohet. Kështu që e përdora qëta se mu dëk shumë ma natural, dhe më thonë, taman adhone nuk e dita që po nisët me njëherë, kjo raketa. Edhe dhe më thonë, edhe kjo ke mirë se kur kupi raketa, dhe më thonë, ke mrena kuadrit. Dhe më thonë që kjo ke 99% që kisha me përdor, qëta janë konë, dhe më thonë, tymin që e ka qitë në dorë, u dëke se kur me dijek dorën, për nuk konë i damshëm. Juve si jo kisha preferu normal me kup raketa me dorë. Edhe, kej që ka dush me bo, është me gjiru një video, dhe më thonë, kur aktërën, edhe një video empty background me lon një background një prapavit zbrast, për shko që me fshina i tëma, me fshina i gabema një diçka, e len një empty background. Dhe më thonë, masi të gjirejsh aktrimin tënë, veç largosh prej kamere edhe gjirën edhe një 10 sekonda ose 5 sekonda një prapavit të zbrazë. Edhe me gjirem je qaqë. Tani edhe për audio e kumbo, nëse dëgjove audio në fund që bërtas, e kumbo një gjirem kur shkoj në ajer, se që shmuj me reagu me zonë. Edhe që kjo konë si test. Edhe po vrej që kjo e fundit është përdor në video. Nashta do këtë pak e qëtëqme se që gjirohen veç e veç, edhe më po dikosh veç të bërtit, thot kjo ka tranu, pas ka lujt, amo që shto dohet për me kompletu një video. Ta shkojna në editim. Kam jo kalzu në hopat shkurt se që shkën. Do me thonë, e hopëm After Effects, e kam versionin 2021. Ta shkrej që këna me bo, është me kop videon, me bo drag and drop në timeline. Qëta pe bojmë fit qëto. Tash mujna me ri emru videon, ose me bo rename. Videon kryesore mujna me shkru aktrimi, ose video kryesore. Pasta e duplifikojmë, edhe këtë videon e dytë mujna me shkru empty background ose prapavia e zbrazët. Kjo edhe prapavin e zbrazët e ngrejmë
poshtë, e qesëm, e nalëm shpejt aktrimin edhe prapavijen e këqyrëm dikon ku nuk shihet kur gjohet, qëto tymi shihet pak, po nuk është që ka me na pengu në esen. Krejt që ka na duhet me bo është me kliku me djathën edhe me shku te time edhe me bo freeze frame. Dhe më thonë, krejt kjo tash është veç një freeze frame. Tash aktivizojmë aktrimin edhe e ndalëm prapavijen, se njëherë prapavija nuk na vjen. Edhe tash shkojmë e shohim vetin ku kena aktru edhe momentin që është nis raketa për përpjet. Okej, dhe më thonë, qëto kur o nis raketa përpjet, na kena me prej trupin tem, dhe më thonë ka me prej, edhe me nis trupin përpjet. Me shku të aktrimi edhe prap me duplifiku. Edhe qëto me shkru, për shemëll, trupi donit freeze frame. Pse kena me bo freeze frame? Që trupi me shku mas raketës, dhe më thonë me përcjell raketën. Klikojmë enter edhe klikojmë me djathën qëtu edhe prap e bojmë një freeze frame. Këto mund është me bo edhe me roto brush, po nuk ka nevojë në rastin tem. Shkojmë e bojmë freeze frame. Edhe tash e tërheqëm këtë videon deri te vija ku e kena. Për me bo zoom timeline-in, e mana letën shtypt edhe e sjell rrotën e mausit. Kjo është veç freeze frame. Për shani që nuk lëviz mo, krejt që ka na duhet neve është me kop na vetin ton, na mujna me shku me bo njëherë full. Për shka që me po se qka jena tu editu. Edhe në rastin ton, krejt që duhet me bo është trupin ta me bo cut out, ose me e prej. Për me prej trupin e kena një pen tool, këto, edhe klikojna, edhe shkojmë, ja nisëm prej dorës. Të sa ma preciz me bo, del video ma pastër. Për me pas dole alo ma fort i shko nëse si shpo që shto tymi, dhe me thonë mu po komplet trupi, po në rastin ton na ka ra tymi bashkë për mi trup edhe nuk kena qa me i bo. Edhe trupit mujna me ilon pak feather, dhe me thonë mja zbut që të qushat pak, shkojna të trupi edhe klikojna më maska që është feather. Edhe tash klikojmë shkronjën F, ose direkt më nëshme me kliku qysh në fillim, shkronjën F. Edhe del mask feather, edhe mujna me këqy këto se sa feather po bëhet. Ndikon 8 është tamam. Me shku te aktrimi me selektu edhe me shku te tracker. Qëto? Edhe këna me i thonë track motion, dhe më thonë për cjelle lëvizjen. Lëvizja është raketa. Track motion klikojna edhe masane shkojmë te raketa, qështo, edhe e jamnojmë plusi për mi, që ky katrori poshtë është sakt çka po dën me bo track, çka po dën me përcjell, katrori më i madh thot After Effects përcjell çtu dikon, për rreth që sojna, mos dil jashtë. Sa më i madh që është katrori i dytë, ka me kon përcjellja më e ngadalshme, shumë e ngadalshme se i kqyr çdo piksel, se ky nuk e di se ku raketa. Ti i ke thon kqyr krejt çet hapësirë. Po, sa më i vogël është katrori, më shpejt kryet procesimi. Po ka një herë, sa më i vogël lëvizu se gabën After Effects. Na në rastin ton kena me bo veç position. Edhe këtë që e bojmë play. Momentin që After Effects nuk po mundet me përcjell. Për vrejni, tash me page up edhe page down mundesh me i hec frame-at por amas. E vrejtëm që After Effects ndytën ja huqi me njëherë edhe sot e ditë se ku është. Ti mundesh me i kallëzu me detaje, se në rastin ton shumë shpejt ka lëviz raketa edhe nuk ka mujt me përcjell me njëherë. Tash të tjerat mujna me i fshi, dhe më thonë këtu poshtë i keni te aktrimi, i keni motion trackers, dhe më thonë keyframe-at, edhe këto mund është të tirat me i fshi krejt, me i bo delete, edhe tash me shku një keyframe për para, edhe me bo track. Zakonisht funksionon mirë, po në rastin ton, u konë shumë shpejt kamera edhe prap nuk mundet After Effects me përcjell. Dhe më thonë, page down, e bon track, page down, track, page down, track. Të në kohën deri sa të kup raketa. Onë e pi tha me kup, dikush i thot me plas, dikush i thot me pëlcit, me rëndësi na po kuptomi se ku e esenca. Për me i rujt krejt qëtë lëvizit, e klikojmë new edhe e bojmë një null object. Null object është një objekt i zbrast që ja qesëm dhonat, dhe më thonë atributet e qësoj videos kalume, aktrimit, ja qesëm null object, që masane prej null object me i përcjell të trupi jam. Këtë null object mujna me re-emru edhe me shkru për shemëll përcjellja raketës. Edhe tash kështu shkojmë te edit target edhe i thojna ku po dën me qit. I thojna na te përcjellja e raketës edhe klikojmë OK. Edhe e bojmë apply. X and Y, apply dimensions, i thu OK edhe e banam qështon. Nuk është trejki perfekt, se bona pak më shpejt, po pe kuptoni esenca. Dhe më thonë tash trupit tem që është i prem, kena me jamor prej null object edhe me qit dhonat trupit tem. Qysh do të me bo këta është shumë e thjesht. Parent
link ose prej përcjelljes së raketës. I thu qështo. Edhe tash trupi jam ja nis me lëviz bashk me këtë keyframe-in. Masi trupit jam ja qitëm donat, tash krejt që kena me bo është me shku të trupi me hop folderin ose effect controls, edhe me kliku position edhe scale. Edhe me ec një 2 frame-a për para, për shkak që raketa tash po nisët, edhe me afru trupin te raketa. Njëherë veç i kjo, tani ecim disa frame-a për para, e shumë raketa deri ku po shkon, një 5-6 frame-a, edhe e bojmë scale gogja shumë trupin, se tash raketa veç ka ik. Dhe me thonë, edhe e afrojmë trupin te raketa, qështo. Tash krejt që kena bo, është qështo. është njës trupi shumë shpejt për pjetë. Dhe me e zvoglu shumë. Dhe me thonë, me e zvoglu dikun 2%. Veç sa s'ka hup. Edhe me afru te raketa. Tash e përcjellum pak raketën, që mirë, fix te frame i fundit e pas këmbo. Krejt që kena bo, është e kena zvoglu trupin. Edhe tash me bojmë full ose fit, e shumë se qysh për reagon. Tash që kena me bo, kena me fshi videon në funit, dhe me thonë one që po shi na prap. Këtu na hynë pun empty background që të isha prapavija e zbrast. Në këtë momenti ku jam nis one, me ja bo një mask, dhe me thonë, mujna me bo mos me u po, edhe me këqyr ku për na vyn me em shef trupin tem. Dhe me thonë, qështu i vjen. Tash kur të lëshojmë, këta videon mujna me prej Ctrl Shift D, edhe e hekum pjesën për para, i bjen që trupi jem është nis qështu. Okej. Tash prapavijin e zbrazët e lojmë përmi aktrimin amo nër funi trupit që e kena bo animation. Dhe më thonë, qështu po mja ko më konë. Feather nuk i kena lon, klikojmë të prapavija e zbrazët edhe klikojmë feather edhe e zbusëm këgja shumë qështu. E shumë që është në regull. Po këtë smoke-in, one e kom përdor edhe një smoke e kom marrë dhe më thonë si footage, asset, edhe kretë që dush me bo është këtë smoke, kjo normal bohet në fund, po në pjo kalzaj që tash, me qitë përmi video. Dhe me thonë, me ngrejt që të dikon, edhe mujna me këqyrë smoke-in ka cila on po shkon, bo rotate kësojna, me bo 90 shkoll, dhe me thonë, direkt shkojmë 90 shkoll e shënojmë, edhe shkojmë të toggle switches, e bojmë, rastin ton overlay nuk po bën, e bojna screen. Edhe këta mujna me bo prap crop, dhe me thonë, për me bo feather. Qështo, e bojmë crop, edhe feather i shtojna goqa shumë. Normal që du të me përshtot edhe shpejtësin e tymit që ti ke qitë me shpejtësin e tymit që është në video. Këto ne kum përshtot ma vën, ma mirë, po pe kuptoni esencën se qysh lukja. Do më thonë më nësht me shku edhe opacity me shtu ka dole, shkujna selektujna foilin, e klikujna shkujnë të opacity, e bojmë një keyframe, e bojmë 0, se s'pëdojna njerë me upo, edhe mas disa keyframe e bojmë 100%, dhe me thonë opacity shtot. Po, hajde s'pelojmë 100%, pelojmë tikon 70, ose mujna me shti edhe pak ma fell, edhe i vjen qështo. Masa ne kuptohet që e renovën me sene kada. Edhe çka mujna me bo trupit tem është me ishtu motion blur, dhe me thonë te trupi donit freeze frame, mujna me kliku te kjo enables motion blur for all layers, e klikon qëta, edhe klikon te toggle and switches, edhe e klikon trivia shtu që janë, edhe i jep motion blur, dhe me thonë përvreni që kur po nisë tash, po ka motion blur. Edhe që mujna me thonë krejt për fund, është me aboni bend, ose me shtremu pak trupin kur të nisët. E keni një efekt qëto që është CC Bandit, më nësh me bo me puppet pin, më nësh me distortion, më nësh lejle efekti me qitë. Unë e kom bo CC Band It, edhe dhe me thonë kom shku e kom lëshu te trupi tonit freeze frame. Edhe këtu kjo t'jep dy mundësi, dhe me thonë start edhe end. Start e ban krejt nalt, qëto dikon të dora, edhe end e ban të komt e trupit. Edhe krejt që dush me bo është me kliku të ora këto bend, edhe me shku disa frame-a për para, edhe me janis të e bo bend trupin. Për vrejni që trupi shkën si në hulaq. Në thonë e qojmë pak në ndjath, edhe tash edhe ma vën më nësh me aksu një bend prap ka kjo ona tjetër, edhe më thonë trupi janis me u animu. Tash krejt që dush me bo është që të me selektu krejt edhe F9 me kliku, kje i ban pak ma smooth, file, export edhe e qëjmë të Adobe Media Encoder Q. Match and source edhe me e alon për shembull destinacionin në desktop, edhe shkujna firework, edhe ta shkojmë render at maximum depth, target bitrate mujna me alon 50, maximum render quality edhe e klikojmë OK. Edhe video finale i bjen me konë qështo.
Nëse nuk e dini, ne kam krijuar një kurs për Premiere Pro komplet, domethënë prej fillimit deri në mbarem. Mundesh me gjetë edukoonline.com, linkun e ke në description. Aty domethënë kam kriju 4 orë material, 28 video ku ti mundesh me mësu Premierën prej fillimit deri në fund, edhe nëse je shumë fillestar dhe nuk di kur gjë. Kështu që mos harro klikoj linkun, edhe po shpresoj që ka pëlqyer këtë video. Nëse të ka pëlqyer, bëni like, bëni subscribe edhe shihemi në tutorialin e ardhshëm. Peace out.